Jo, dhe për të gjithë dhe për të gjitha rastet që dalin pozitiv, që janë përdorues të lëndë narkotike, atëre oficeri policisë gjyqësore i qonë analizat për në testet laboratorike? I qonë, dhe me thënë, i qoni analizat në testet laboratorike. Në të gjitha rastet që dalin pozitive, edhe me alkohol, edhe me përdorimin e drograve? Po, në përmjet kampioneve të gjakut. Në përmjet kampioneve të gjakut. Meren nga OPG-ja dhe referohen në prokurori. Meren nga OPG-ja kampionet të gjakut? Materialet. Po, dhe rasti për shembull që nëse një drejtues mjeti ka qenë në ndikimin e lëndëve narkotike, atëherë çohet për t'u testuar me dhe me analizën e gjakut dhe të gjitha këto materiale i referon oficeri për policisë gjyqësore në prokurori. Këto janë ku i çoni për t'i testuar gjakun edhe materialet që merrni? Instituti Mjekësisë Ligjore është. Instituti Mjekësisë Ligjore, toksikologjia ligjore dhe është me të vërtetë ka staf të mrekullueshëm dhe kompetent. Ju besoj jeni në kontakt me toksikologjin mjekësore. Kemi pjesë, E pra, është pjesë në shumë momente se ky është problemi antikap i ky është, sepse interpretimi mase në klinik kërkohet që ti jetë toksikolog klinicist. Pra grumbullimi i këtij materiali. I këtij materiali që ekziston. Fjalën e fundit duhet ta thotë toksikologu. Jo, fjalë, nuk e themi fjalën e fundit. Ne bëjmë vetëm vlerësimin klinik, pa që thash pak më përpara. Pra testi është orientues. Nivelet e alkoolit apo drogave në gjak në vlera sasiore janë përcaktuese dhe mase janë ca kritere klinike, pra janë kritere DSM-4. Që janë të përshtatura, që janë nga OBSH-ja. Do me thënë, nuk kemi asnjë gjë me Aquila Skanin. Aquila Skani është shumë i sakt. Unë kam kërkuar që 2010-ën tash. Shumë mirë që përdoret, po duhet shtuar, thonë. Edhe zoti Tahiri, edhe zoti Hoxha. Pra, masat që merë në atë moment unë jam pak dyshu, sepse, ti jep një rast konkret. Më jep një rast konkret. Atëherë, nëse ti, çdo gjë që ka sheqer, fermentohet. Pra që thuti alkoli e rakia. Po. Fermentohet. Në qofë se ke ngrën shumë rush. Ushqeu ti me rush, në stomak do të fermentohet. Fermentohet. Ti çka tjetër? Nëse ti ke një patologji kronike gastrit, herni e atale, pra ti ke gromësira, ulesh dhe konsumon alkol. Në moment, sa po të dalesh, dhe të vim dragerin, ti ke një gromësirë. Ti që alkolin sa po e ke pirë? Alkolin, pak alkol po thua. Raki po them e ktheve. Ash. Po dhem dhëmbi si dikur e ktheve. Pra ne pasojmë nga analizat tjera laboratorike. Po pra, ja, këtë analogji po bëja po. Më ndiq deri në fund. E ktheve. Pive. Ty mjekut ka dhënë një preparat, s'po jap tash se për reklam duket, që është antiacid etj. Që vesh porët e stomakut. Ti në atë moment gromësir, pra ti e ke me frym shkëmbim. Atëherë pyetja ime është me të vërtetë atë nivel që të doli në drager e ke baras në serum gjakti? Ja, koma të shpërthithur, sa për ke quar poshtë. Ore, kodi rrugor të thot, policia rrugor të thot, mos fut fare në gojë. Po jam dakor me po të them se ke dhe ti, shiko, ti ke dhe një tolerancë. A ke një tolerancë 0.0.2? Nuk, po, pikërish, pra, po, shiko. Nuk mund të dalë. Atër, shiko, po flas nga ana klinike, ana klinike dhe nga ana teknike, nuk po hedh poshtë aparatet. Policia rrugor duhet të parandaloj shpejt. Kjo si zgjidhet? Unë po them, unë shikoj, unë po t'jap një rast konkret të tillë. Dhe të edukoj që po mos të fusësh asnjë gotë alkool. Flasim se për politika ndërhyrje ose të investimeve strategjike që do të kem procedura të tjera. Të jam dakord. Unë po flas për diçka teknike. Pra, konsumove alkool. Një person do bësh drug testin. Drug testi ka një kufi madh se ka dhe e ka të përcaktuar, kurse niveli alkoolit në gjak është të gjë. Është e vërtetë që ka një korrelacion ndërmjet dragës frymë shkëmbimit dhe alkoolit, se tash unë s'do hyj të flas për fizpatologjinë. Jo, po duhet të përputhen ato, duhet të jenë në të njëjtën linjë. Por në atë moment që ti bën dragerin, ty nuk të duhet një kohë limit e gjatë për të marrë gjakun. Pra, të duhet brenda një kohë limit. Nga analizat e tjera laboratorike. Pra, ne po them pra, se ka një kohë limit që duhet të marrë gjakun. Pse? Sepse sa herë që ti urinon, ulet niveli i alkoolit. Të mëdhen koha limit është nga momenti që ti ke dalë pozitiv në drager derisa të marrësh testin e gjakut. Pra, sepse çfarë thash pak më përpara në studimin në prevalencën e përdorimit të drogës dhe alkoolit. Në atë moment ti studion dhe performancën sjellore në ngjarje, sepse një që është alkoolist në momentin që ndalon ti, mund të duket vetë edhe të jetë mas me vlerësim fuqive kush e ti e kush jam unë. Kurse në moment që ti je i qetë, je me të vërtetë një qytetar që plotson. Të vlerësoj rrethanën thua polici rrugor. Kjo është pra, kjo është. Pra, në ato momente e ke të leti ta marrësh atë çosh forcat e gatshme policia shkoi në spital të marrë gjakun drejt për çetë verbale. Pra ka një kod limit, nuk duhet të marr gjakun me dhunë se s'bëhet. Pra shtyu, duhet të shkoj në tualet se kam nevojë. Shkon në tualet urinor, atë fillon dhe ulet niveli alkoolit. Pra ka shumë peripecira. Kjo është ajo që un kërkoj të di si do shkoj hap mas hap. Dhe thua që ka nevojë të saktësohet procedura dhe nëse në kodin po pikërish rrugor, pra dhe nëse ka kaluar limitet e caktuar, nëse ai ka bërë dëmet e tjerë, të zbatohet ligji në mënyrë rigoroze.